Kroz kozure, bardan, krivoca, prvej propenolje, brosje, eren, galeni, nič ne stavte tre, pa naloti, ne, ne, pa naloti, ne pih tre, tako da je penal, biga se vas uvas, e, džikar, me denem, me borgen, te porjecu, ne te se ne denem, i logaritet, edhe ku e kaluar në para borgen, nga data 24.08.2021, e tukje. Të akuzore të arë për sediju, për vepër penalje në dima, në kryu në vepër së penalje, vrasi e rënd, nga nejnë 173, pare rafi në, në pare rafi në pikatër, lirën me nejnë 33, të kodit penal të rëbligës e vësërës, e gjikar, me dhe në borgimi në gësate prej 15 vitës, në të selin dhe në logaritet edhe ku e kaluar në para borgen, nga data 22.08.2021, e tukje.